Debatet e zjarta po zhvillohen mes qytetarëve në Kosovë e Shqipëri për mbajtjen e shamive nga vajzat e shkollës, për adhurimin e islamit dhe praktikimin e xhamit që kanë birë në çdo qytet shqiptar. Flitet gjithmonë emër të lirisë së besimit dhe lirisë së fjalës. Politikanët heshtin, sepse heshtjen e tyre e kanë bler ata që e duan Shqipërinë të gjujzuar. Po mirë, cila është gjendja reale dhe kush i shtynurët e zjarrit? Nuk bëhet fjalë të diskutohet feja islame në vetvete, por kufijt ndërmjet besimit fetar dhe institucioneve publike të përbashkëta për të gjitha llojet e feve, përfshi edhe ateizmin. Studiuesit mendojnë se nën maskën e luftës kundër të ashtu quajturit islam politik, synohet harrohet tragjizmi historik i të vërtetës, që ortodoksizmi politik i dy shteteve kishtare, Serbisë dhe Greqisë, na ka grabitur mbi gjysmën e territoreve etnike, edhe se Serbia dhe Greqia mbeten rrezik aktual i integritetit territorial të kombit shqiptar në Ballkan. Nuk është i rastësishëm fakti që shqyrtarët e grupit të zjarrit fundamentalist islamofobik, politikan, deputet dhe gazetar, nuk kanë thënë as gjysmë fjale për kërcënimet e reja të një pasnjëshme për luftë kundër Kosovës, konkretisht nga presidenti nazist Serb Vučić, i cili në 10 muajt e fundit tre herë ka ngritur shpatat e zezat luftës serbe për të sulmuar dhe pushtuar ushtarakisht Kosovën shqiptare. Demagogia filoserbe dhe filogreke fillon qysh aty, kur ky takëm shqiptar është antishqiptar, shtiren si dhëtar të fishtës dhe jo vetëm nuk kanë lexuar e as kanë mësuar as gjë nga ai, por bëjnë të kundërtën e mësimeve të çmuara historikisht. Vlera mbarkombëtare të lëna nga shqiptar i madh, poet i madh dhe prit i madh Gjergj Fishta. Nuk kuptohet çfarë thyrje trunore i nxit disa shqiptar të pakicave fetare, të cilët janë politikan, deputet apo gazetar, të kërkojnë dhe të shpikin pretekste për të sulmuar vazhdimisht fen islame të shumicës dërmuese të kombit shqiptar. Në një shpjegim, kjo ndodh nga keq përdorimi dhe mosdurimi i harmonisë fetare shqiptare, si dhe nga friksimi i pakorrijueshëm i dashashqytarëve të pakicave fetare, përdiktuar mbi shumicën. Pra, për të përmbryshur thelbin e demokracisë dhe lirisë dhe për të sabotuar harmoninë fetare, e cila është në radhë të parë produkt dhe merit historike e shumicës muslimane të kombit shqiptar, e cila ka determinuar arritjen e harmonisë fetare, me të cilën Shqipëria mburret në katër horizonte diplomatike. Për disa prej tyre që zbritën dje në qytet dhe zaptuan ndonjë katedër vidhi ku vetë shpallin misionin Don Kishotesk të europianizimit fetar të kombit, po përsërisht një të vërtet historike që e kam theksuar edhe më parë. Të gjitha fetë kanë lindur në lindjen e mesme dhe asnjëra nuk ka origjinë europiane. Krishti nuk e varet muslimanët. Në një shpjegim tjetër, histeria islamofobike e disa shqytarëve të sëmurë të pakicave fetare, që janë politikan, deputet dhe gazetar, është sponsorizimi i qarqjeve antishqiptare serbe dhe greke për t'i fryrë për qarjes dhe konflikteve fetare në gjirin e kombit shqiptar dhe për të prishur kohezioni kombëtar për ballë rrezikeve të reja. Kështu u shprehur autori Shaban Murati në analizën e tij të publikuar te gazeta Dita. Aktualisht, në Kosovë po zhvillohet debati lidhur me lejimin e vajzave që të shkojnë në shkollë me shamin kohë, si forme të vetë konsideruarit muslimane. Natyrshëm ky debat, që me i shpejtësi rrufeje mori forma pasionante me përplasjet forta, do të pushtonte edhe vendin tonë. Për hirë të së vërtetës, natyre e diskutimit në vendin tonë, mënyra se si është trajtuar çështja, duket shumë larg konceptimit real të asaj që po zhvillohet dhe duhet të ndodhë në Kosovë. Kështu e fillon analizën e tij autori Pëllumnako, publikuar te gazeta Panorama. Pra, një debat ky deri tani i përjetshëm, për raportet ndërmjet doktrinave sociale dhe besimeve fetare, sa këto të fundit ndikojnë në marrëdhëniet sociale dhe institucionale, duke mos mbetur thjesht shpirtërore, të brendshme, si bindje private për secilin individ. Në thelb, duke qenë se në Kosovë ka mjaft zëra edhe pro edhe kundër propozimit bërë nga qeveria dhe debati në fjalë është ndezur dhe shuar disa herë, duke përfshirë masivisht shoqërinë kosovare dhe atë shqiptare, nuk duhet sulmuar qeveria se përse bëri këtë apo atë zgjedhje. Nuk shtrohet thjesht problemi nëse është mirë apo keq që të merret vendimi për këtë çështje, por mënyra se si duhet merret ai.
Nëse vendimi për lejimin e mbajtjes shamive në kokë në përshkolla merret nëpërmjet diktatit parlamentar në mënyrë klienteliste për të rritur votat, kjo nuk është në të mirë të vendit. Raste të ngjashme kanë vendin ton. Megjithëse konflikti ka pasur natyrë krejt të ndryshme, Parlamenti shqiptar mori vendim për të prishur një ndërtesë si teatri kombëtar me simbolikë jo të vogël. Dhe përsëri shpirtrat e njerëzve nuk janë qetësuar. Në rast se vendimi në Kosovë do të merrej nëpërmjet një forme direkte të demokracisë, siç është referendumi, nuk do të kishte asnjë diskutim. Askush nuk duhet kompleksohet nëse pjesa më e madhe e popullatës në Kosovë do të ishte pro mbajtjes shamive në shkolla nga vajza, dhe vendimi në këtë rast do të ishte edhe ligjore dhe legjitim. Kjo nuk do të thotë që parlamenti nuk është i ligjshëm në një vendimarrje të mundshme, por dihet që krahu përbërës politik i tij do të rëndom që t'i bindet pa kushte vullnetit kryeministrit, siç ndodh çdo ditë në vendin tonë. Referendumi do të përbënte formën më të mirë, nisur edhe nga fakti se kjo çështje ka debatet shumta dhe masive për shoqërinë e Kosovës, dhe nuk është çështje e dorës fundit. Pra, rëndësinë radhë parë ka funksionimi demokracisë në marrjen e vendimeve të tilla, dhe një fakt i tillë asi jep argumente Serbisë as i ulpikët Kosovës. Nga ana tjetër do të ishte mjaft me vend nëse një referendum i mundshëm do të paraprihej nga një dialog intensiv ndërmjet qeverisë dhe gjithë komuniteteve fetare. Madje, në rast se referendumi do të quhej tepërt, do të ishte mjaft e udhës që projekti qeveritar të paraprihej nga i studim në formën e sondazhit. Ky fundi do të jepte një ide parafërsisht të saktë se sa përqind qytetarëve janë të besimit musliman, por nuk e praktikojnë atë. Sa përqind prej tyre falen dhe sa shkojnë rregullisht të premte Benxhami. Pasja e këtij informacioni do ta bënte projektin edhe më realist e transparent, duke shmangur zhurmën e grupeve të presionit dhe duke dëgjuar më mirë zërin e qytetarëve. Kjo sepse projekti duhet të jetë i qartë dhe pa tekst të rrumbullakosur që lejon interpretime. Në këtë drejtim ka praktikat ndryshme në vendet ndryshme. Për shembull, në vendet me shumicë kristiane nuk lejohet jo vetëm vënia e shamis në kokë në shkollë, por as mbajtje e simboleve tjera fetare, me madhësi të egzagjeruar. Megjithatë, shteti i Kosovës ka një kontekst tjetër social. Pa armë pozitivitet, vënia e shamis në kokë në vajzat e shkollave mund të mos konsiderohet i dëmshëm edhe në përplasje me institucionet publike me karakter laik, si që a shkolla. Por baza fetare në cilën bazohet vënia e shamis në kokë është e njëjtë edhe me burkën apo perçën, e cila mbulon edhe fytyrën. Do të lejohet edhe ajo? Kudo ka kurente fetare që e përkrahin edhe mbajtjen e perçës? Debatet për këtë të fundit janë shumta në disa vende me prani të fesë muslimane, edhe me standardet larta demokratike. Kuptojeni pra, i jemi larguar traditës tonë, i kemi braktisur veshje të aq të bukura shqiptare. Faleminderit.